shpirti, ndjenja, pasioni ka vetëm një emër, Radio Lindja. Ti thojmë Farukit me mbroma dhe mirë se erdhe Faruk. Me mbroma Alush, me mbroma Radio Lindja, me mbroma gjithëve që na përcjellin përmes live streaming në internet dhe kanë dedikuar këtë mbromje për me ndëgju për zgjedhjet lokale dhe regionale në Norvegji. Faleminderit shumë Faruk, ne jemi këtu së bashku edhe është kënaqësi pra që si shqiptar, si edhe plot kolegë këtu për shembull se bashkëvendasit që jeni të angazhuar në politikën norvegjeze, shumë mirë sepse është një frymëzim i madh për neve, mirë po edhe për fjalën tonë për shembull më dëgju më lart se aty ku jemi. Faruk na trego pak ta them norvegjisht kështu që e ki edhe në profil atje për shembull ja stilet til valg for sterkene Fellesskap. Ti tregoje shqip edhe mandej për vazhdojmë bisedën me pyetje. Arbeiderpartiet, Parti Socialdemokrate ka ndërtu shtetin norvegjez modern mbi konceptin e shoqërisë të përbashkët, ku gjitha sfidat që pa marrë parasysh janë individuale apo shoqërore zgjidhen përmes Fellesskap ose shoqërisë. Gjithë kandidatët që janë për parti lokale, po edhe ata që kandidojnë për fylke, e kemi një logo, një slogan që ne jemi në luftë kundër një qeverie 6 vjeçare që është e djathtë, bashkë me FRP, ku çdo e drejtë që është fitu këto 20 vjet e fundit po shkatruhet ose po nënminohet dhe ne përmes zgjedhjeve lokale ku ndryshimin e bëjmë në jetën direkte banori dhe masanej duke ndërtu një valë 3 për ndryshimin e madh që vjen vitin 2021. E po mirë Faruk, tash me siguri këtë vit ose ky vit që është pak shumë interesant se po ndodhin gjëra interesante, mirë po në njëjtën kohë kanë dalë disa partia të reja, partia të popullit, domethënë se ajo që është kundër taksave, taksa pagu, për shembull taksave të rrugës e këto e kanë pas një çështje, tash e kanë bërë edhe 5-6 tjera që me pas një lloj programi. Tregom ti çfarë sfida keni sot për shembull, cilat janë sfidat më të mëdha? Sfida më e madhe është se e kemë fakte reale shkencëtare që klima është të ndryshu, edhe klima është të ndryshu me një ratë më të shpejtë se që kemi prediku. Po e kemi partitë etablume si Høyre, si Arbeiderpartiet, që me mënyrën se si e kanë riformulu programet politik, po dhe ideologjinë se si zgjidhet kjo sfidë, e kanë menjanu pengesat ose ndryshimin në konsekvencat të individi. Edhe në atë mënyrë kur del me koncepte që dush me motivu ndryshimin e transformimin për ambient, nëse nuk ofron zgjidhje konkrete të personi, atëherë kjo vishë funksionon në mënyrë kontraproduktive ku njerëzit më nuk i besojnë as sfidës. Nuk ka kështu aso FNB është një sipas mendimit tim një reakcion i shëndosh demokratik ku një pjesë e madhe nuk e gjen veten nëpër parti politike ose të etabluar pa marrë parasysh se ku gjenden në spektër edhe u lidhen përmes Facebookut dhe për një periudhë shumë shkurtër u bën mbi 7000 anëtar ku nuk dojshin me ni as për sfidën për ambient, as për problemet që klima është të ofru, po dojshin vetëm të protestojnë se nuk dojnë me marrë pjesë në këtë luftë. Edhe sot në Rogaland by pak styre ka pas mbledhje ku kryetari i Sanesit Stanley Virak e nisi luftën bashkë prej votës time vitin 2014 ku votova kundër Rështi Savjevt. Edhe sot ata e vendosin që Rështi Savjevt në Rogaland mu tërheq edhe mos me kam pjesë e bymilje pakën. Do të thonë sot në ndryshim atje tek ju, se shoh edhe Nosto këtu për shembull ku bashkë bisedu me dhune ti dje ose par dje ku e pom se si janë rezultatet këtu. Këtu është një këtë tjetër diçka për shembull rezultati ku është partia e gjelbërve
është shumë e madhe, Arbeiderpartia ka ra shumë edhe djatha Höyre ka ra. Është shumë interesant si do të përfundon këtu për shembull. Se kjo Osloja ka sfidat më të mëdha, se kur i ki 87 buma për shembull me një qytet me 600.000 banor, se jo 6 milion për shembull, është një sfidë shumë e madhe. Tash te ju me siguri e keni kuptuar ashtu edhe jena në region që Rogaland është me sipërfaqe katrore pak më madhe se Kosova. Problem me FNB edhe reakcioni kundër bompakkene ka ardhur bashkë pej Sanesit edhe këtu në Rogaland, mas në shpërndarë në gjithë Norvegjinë. Oslo si kryeqytet është i vetmi qytet që ka pas probleme të mëdha ambientit, sidomos me cilësitetin e ajrit. Për atë shkak FRP Höyre humbën drejtën për me qeverisë Oslon në vitin 2015, edhe tash Arbeiderparti ka pas disa sfida të mëranshme sidomos në udhëheqësinë tonë kryesore, po Raymond Johansen si byrådsleder e ka nënvlerësu MDG-n edhe politikën e MDG-s, po sidomos lukrativitetin e MDG-s me mesazhin e tyre se ata nuk ndalen në transformimin edhe me arrit marrëveshjet për vitin 2030 që është 40% reduktimi i CO2-s dhe gazeve që janë të shkaktuar nga njerëzimi, edhe 95% para vitit 2050, që do me thonë transformim total i secilit banor të Oslos. Kjo është të apelu shumë në masa në Oslo. Arbeiderparti në Oslo ka mundu me manovru në një farmesi ku i merë votues të vetë që i ka një farë mënyrë të garantume, po tash dulë sondazhe që e shike MDG-n edhe AP gati me 1% e gjysë ose 2% në përsi, që është një për post FNB që i ka pas sondazhet mira në Bergen, edhe këtu afër neve, kjo nuk ka ndodhur me MDG deri tash. Kështu që është një befasi e madhe, po është edhe një signal që spektri politik Norvegji është ndryshe. E më mirë, Faruk, të koncentrohemi tash te ti edhe kandidatura jote, për shembull, cilën numër je ti? Unë jam kandidat në 2 lista, këtu jam kandidat në Sanes Arbeiderparti numër 9. Ne i kem 15 kandidat, do me thonë 5 pare dhe në 15 janë prioritum. Po jam edhe në kandidat numër 8 në Rogaland Arbeiderparti, kështu që për fylkesting vitin 2019, periodën tjetër. Është më rëndësi, pa më parasysh se ku gjinen votuesit shqiptar në Norvegji, që votimi lokal do me thonë voton në 2 lista, në ato regionale, po edhe ato lokale. Edhe mund është me votu sipas mendimit tanë, mund është me pas preferenca që lista lokale të jetë një parti krejtësisht e ndryshme për asojna që është regionale, po ato i kanë 5 votuesi vendos. Po qysh po shihet trendi i votuesve, si të huajt, po edhe norvegjez, shumica votojnë për lista lokale, po shumë më pak votojnë për lista regionale, më thonë fylkesting. Po mirë, Faruk, për shembull, tash na kemi bukur shqiptar atje, edhe në region, edhe aty në qytet aty, edhe ne dim se dëgjojnë Radio Linja atje, se kemi dhënë aty për shembull se prikohet për na dëgjojnë. Për shembull, kur dojnë ata me votu, tash na s'po dojnë ju imponu aty me votu Farukun, nuk funksionon kështu, atë nuk jemi në atë gjendje tash. Mirë, po për shembull kur vinë ata atë ditën e fundit votimit, se mundën edhe nesër me votu, edhe mas nesër, po atë ditën e votimit për shembull vinë aty edhe i zgjedhin listat, edhe sipas nëse ka lexuar programin, është shumë interesant që duhet me lexu pak, atë duhet pak mu informu para se veç me i aty edhe me votu. Se edhe mos u tutni se nuk do me thonë për shembull po shkoj po votoj se mos më i prish
prishin letrat, nuk t'i prishin letrat. Me votu për shembull është e drejta jote nëse don me ndryshu diçka. Edhe kështu që mos u tutni, po tutna po shkoj me votu, hajt veç për votoj dikon, nuk është nuk funksionon ashtu. Duhet me votu për ato që ti mendon që ta pëlqen për shembull të përditshmën tonë, jetën tonë. Ajo është më rëndësi me lexu programin, po në këtë rast e kemi Farukin atje për shembull dhe tash na e dim përafërsisht se çfarë mund Faruki për shembull me bë diçka atje nëse mrin te ajo karik. Është shumë e vërtetë se tashtina këtu që një muaj jemi të taku votues në përkrejt të regionit në Rrugalanit, po sidomos në komunën e Sanesit edhe shumicën që i takoj me prioritete shqiptare, çështje elementare të votimit që nuk e kanë informatën e duhur apo nuk e dinë që shkon procesi, po kanë një farë frikë, po sipas mendimit tim për me shku edhe me votu si me pas një farë frikë se çam të bëj diçka gabimisht. Drejta e votës është drejta elementare e demokracisë, edhe sfida më e madhe e votuesve shqiptar që i banojnë në Norvegji, po për shkak që i njëjti proces është ndodhur edhe në Kosovë, ku nuk e përdorin drejtën e votës, sepse nuk informohen, nuk e lexojnë programet. Edhe është problematike se kur dojnë me zgjedh një kandidat pa më parasysh se kush është, e vetmi çështje që ka angazhu shqiptarët në Norvegji kohën e fundit, është një angazhim i zhëndosh, është kjo nok. Shumica aty marrin pjesë përmes Facebookut, po janë informu, edhe kanë marrë një farane politike që nuk dojnë me pagu më taksin. Kjo është një hap i parë që angazhon, besoj që shumica aty që kanë pjesë nok kanë me votu edhe nok. Edhe pse nuk e di që ka FNB ndonjë kandidat shqiptar në listat veta në Norvegji. Është këtu te na, kandidati i dytë është i Bosnjës, është një femër që është një pjesë e FNB-s. Ajo ka qenë hejre për parë, tash ka kalu në parti në listë tyre. Është shumë e rëndësishme unë si reprezentant jam primar reprezentanti Socialdemokratisë dhe Arbeiderpartisë, edhe programin e Arbeiderpartisë kom zgjedh edhe e përcjelli që 8 vjet këtu në Këshillin Komunal të Sanesit. Tash ngritem në nivel më lart në Rrugalan fylke. Po mbi gjitha është edhe një shembull i mirë se që thash edhe më përpara, në vitin 2014 jam kanë është edhe në Aftenbladet po edhe në Sanes Posten artikulli ku del që i vetmi socialdemokrat që voton kundër Rashti Savifit, që mendimi im ka qenë është që nuk muna me votu për një mekanizëm që ishte shumë i hershëm, edhe tepër jo solidar sa i përket ekonomisë private të njerëzve. Unë ngjoj plot në rrethin tim privat që kur rritet taksimi pa kurfar efekti prej 3-4.000-5.000 krona në vjet dera në 30.000 krona që kanë ndodhur vitin e fundit tash me Rashti Savif. Kjo shumë pak ka me klima, po më shumë ka që ata që kanë parë ose ekonomi me pas mobilitetin në rrugë qendrore ose lokale pa pengesë, ndërsa ata që janë pak më të varfër nuk e kanë pas mundësinë, ata të tërheqën për shembull në kom, në kolektiv ose në bicikëll. E kjo për sipas mendimit tim është shumë e padrejtë. Për atë shkak e kam kërkuar votën prap, edhe për atë shkak kërkoj votën prap se reprezentimi im nuk është një farë nënshtrimi i politikës në mënyrë të verbet, po jam shumë i vetëdijshëm se çdo herë kur votoj me mendimin se kam një komunitet mbas, edhe është një reprezentim që duhet të mbahet. Po mi Faruk, do të thonë tash duhet ta dim edhe për ata dëgjues për shembull që janë atje, sepse Faruki tash e ka pas kampanjen çdo ditë, domethënë stand-by u kon aty, edhe ka udhëtuar shumë edhe u kon aty nëse doni edhe me pa Farukun pse jo, me fol pak me ato, mund ta gjeni këtyre ditëve për shembull është në Sandes, a je aty i përqendruar më shumë apo del edhe diku tjetër? Me 8 shtator, do më thonë ditën e fundit para zgjedhjeve që janë me të 9-tin, kam një aranzhment me bashkëdhetarët që janë këtu në rrethin Sanes, Stavanger, po regionin e Rrugalanit, në Folkets hus në Sanes, ku e kam thirrë edhe kryetarin e komunës Tan Lëvira ka marrë pjesë.
ku gjithë mundën më marrë dhe me qitë pyetje direkte, po edhe më informu se si bëhen zgjedhjet konkretisht në mënyrë praktike. Aty është një pjesë e shkurt edhe është informimi se çka është ndodhur me zgjedhjet në Kosovë, edhe që shkon procesi për më regjistru për më marrë pjesë si më rgatë këto zgjedhje tashti para kohës që po ndodhin në tetor. Kështu që i ftoj gjithë ata që ndëgjojnë dhe janë rrethin kanë mundësi, mundën me marrë invitacion në Facebook event direkt, edhe ka informacion direkt aty me video, po edhe me foto se si mundën më organizu, po kisha pas me gjithë shef, kisha gjithë prezent, se më nderojnë edhe mu, po edhe kryetarën e komunës. Normal, Faruk, kështu që ne patëm dëshirë me bisedu pak me ty, me ditë ku janë deri parafërsisht rezultatit. Kështu që ka dalë me siguri edhe premtën tjetër do të bashkë bisedojmë edhe më shumë, mas asaj premtës, mas gjedhjeve do të thonë do të bisedojmë edhe më shumë, se është edhe më interesant se çka po ndodh. E kena një përshëndetje nga Artan Saliu që thotë ju përshëndes, edhe thotë 2 kandidat shqiptare në Birkenes komune, Anita Magjaraj dhe po nga djathta do të thonë ere, edhe kemi Nertila Stringa Venstre. Këto si kemi ditë që kështu ka dalë i gjejmë edhe i zbulojmë edhe ku ka edhe vende tjera për shembull, me siguri se sa më shumë aq më mirë. Ka plot kandidat në parti ndryshme, kisha pas shef me regjinë stafit ju edhe një live sending ose para ose mas zgjedhjeve ti mbledhjem ose akumulojmë gjithë kandidat pa më parasysh se çfarë partie reprezentojnë. Ajo është edhe qëllimi. Ajo është edhe qëllimi javën tjetër. Javën tjetër po do t'ju bashkojmë gjithëve edhe do të komunikojmë së bashku atë ditën e parafundit, me thonë premten e kemi derisa çtunën e kemi festën e madhe. Kur jemi te festa Faruk tash me siguri ti je shumë i obliguar, nuk ka ndoshta gjen ku mirë, po të shtunën kemi festën ditën e shqiptarëve këtu në Oslo. Është viti i dytë pra që festohet kjo. Është një event tepër i rëndësishëm me bujarin, e kemi diskutuar këtë çështje me vite dhe përgëzoj bujarin për dedikimin, kohën edhe energjinë që përdor, po gjithë stafin për rreth. Shpresoj që komuniteti më i madh shqiptar që është në rrethin e Oslos ju bashkangjiten edhe përforcojnë ditën e shqiptarëve, se është një event kulturor që vërtet e përforcon identitetin tonë shqiptarë norvegjez. Doni me ditë se nuk është vetëm ajo ditë, po është historia dhe kontinuiteti i asaj dite që lën për gjeneratat e reja që kanë diçka që mundën me prek edhe me po edhe me trashëgu. Kështu që e një ditën shumë mirë dhe me gjithë shef kisha marrë pjesë, po tash me zgjedhjet që jam i angazhuar edhe si kryetar i komitetit Sanes Arbeider Parti për zgjedhje, kështu që 12 orë dita është minimum dera nëse do të kryen zgjedhjet për mua. Normal, Faruk, ne si staf, si Radio Lindje dhe si gjithë bashkëtarë që jemi këtu, të urojmë suksese edhe me siguri se do të dëgjojmë edhe premtën tjetër ku do t'ju ftojmë gjithëve që jeni të inkuadruar aty, të bashkëbisedojmë, edhe pastaj me siguri se vjen edhe ajo ditë dhe vjen Kadadale dhe Faruku aty ku e ka qëllimin, për shembull mas 9 shtatorit, ma merr mendja. Besoj që kemi lajme të mira nga komuna Sanesit mas 9 shtatorit, edhe pse tash jemi këtu ku 10% prej 36% që kemi pas vitin 2015, FNB ka një faj aty, po partitë e vogla kanë një rritje në gjitha komunat. Përshëndes gjithëve që na përshëndesin direkt këtu, edhe shijojmë në udhkryqin tjetër ku shpresoj që kemi kandidat në gjithë sferën politike norvegjeze dhe me dispres. Ma me menja prose që vetëm kam filluar përshëndetje e urimet për ty, edhe këta jom votuesit e tu ma merr menja, kështu që ne të urojmë suksese Faruk, edhe dëgjojmë premtën tjetër, mos u lot shumë, e ki domethënë një javë për plot me obligime, mirë po kretë Kadadale, si thonë piano, se të vend si Lego ato, për shembull ato puzzlin kur e marrën fotografinë, s'ka çare po ardha ajo e fundit, mu do fotografia në fund.
Shumë mirë, faleminderit për teje për invitacionin në Radio Rilindjes. E kam me një fat që kam një ekip shumë taf për rreth, kështu që nuk jam vetëm në këtë sfidë. Faleminderit për komunitetin shqiptar këtu në Rogaland, Sandnes, Stavanger, po edhe në Haugesund, dhe komunitetin Kristiansand, Arendal, Oslo, ku gjim ne, përshëndetje nga unë. Faleminderit Faruk, suksese dhe dëgjohemi javën tjetër. Dëgjohemi, natën e mirë. Natën e mirë.